5 botime të reja enciklopedike i shtohen historisë së vendit në 72 vjetorin e genocidit grek mbi shqiptarët e Çamrisë. Autori është Ibrahim Hoxha, që në 82 vitet e jetës së tij dhe përjetimet e genocidit i përmbledh në këto botime. Dhe unë ju kam përkushtuar veprës së këtyre njerëzve. I kam përshkruar me hollësi edhe ata që kam mësuar nga historia, po edhe ata që kam njohur vetë. Kryetari i PD-s, Shpëtim Idrizi, tha se botimet janë një rrëfim i genocidit më të shnjërzor të largimit të çamëve nga trojet e tyre. Ne sot shqiptarët e Çamrisë jemi të përzënë nga dhatrat tona, pra nga nguhuar të drejta themelore të njeriu, jemi të përzënë pasi genocidi të të mërshëm njërzor. Autori ka dhe një mori shkrimesh mbi çështjen çame që presim botim, duke shtuar dhe përndarin e ti letrare me 19 libra.